Tinglan basen në Shqipëri pa të dihje. Është faj Albin Kurtit? Më ka dhim. Faj mund këtë edhe Rama, për tash ti nuk është që të veshën peshore. Interesi jon është që të paktën të japim mesazh edhe para Serbisë dhe para aleatëve që të paktën ne mund të mirë me vesh me Tiranën. Dhe kjo do të ishte e dy anshme nga të dy po nga të dy palët. Mund të ketë Roma është jo konvencional. Dhe Roma ju e keni llastu këtu edhe media tek gjuha e tij në Kosovë nuk shkon fort. Por e ka dha atë qef pak atë protagonizmin. Por unë mendoj që situata në të cilin kemi qenë ne, nuk në e lej janë këtë komoditet dhe më thonë të mos takojmë kryeministrin e Shqipërisë në Prishtinë. Kjo nuk guxon dot. Ti mund të kesh mos pajtime, hynë takim dhe i numran 1, 2, 3, këtu spajtojmë, këtu pajtojmë. Por jo të mos e takojmë. Sepse tinglon sjellje inaqore. Në anën tjetër, pala tjetër kundërshtare jona do të thonë, shika. Këta nuk merren vesh me njëri tjetrin. Këta shqiptar janë dhe smirren vesh, domethënë. Dhe unë mendoj që nuk e ka prit askush. Në anën tjetër, ti na ke thënë tan kohën sa ke qenë opozitë na ke thënë që bashkim kombëtar, këte, atë, atë, dhe vjen një moment që për herë të parë ndodh në historinë e Shqipërisë dhe Kosovës. Vjen një kryeministri i Shqipërisë në Prishtinë dhe nuk pritet nga homologu i tij. Ka pas bruna kundërthënie mes Kosovës dhe Shqipërisë 1 milion, edhe në kohën e Berishës, edhe në kohën e Rogovës, edhe në kohën e Thaçit të të gjithëve. Por janë të egaluar. Unë kam pas situata ndryshme në përtakime, takime të nxehta mes liderëve. Por ky ishte momenti në gjithë këto vite që përmendët dhe me gjithë këto qeveri që kanë ndryshuar në Kosovë dhe në Shqipëri. Ky është, le të themi, marrëdhënia më e tensionuar mes dy kryeministrave? Në fakt po. Nëse vjen puna që edhe takimet nuk mahen, anulohet mbledhja për gjithë e dy qeverive. Pastaj bën propozimin Rama që takohen disa ministra, prapë nuk mahen takimi. Pastaj bën turne në përgjithë Ballkanin dhe prapë nuk takohet. Unë mendoj që kjo edhe një takim informal në Tiranë. Sërish ju po, në 17 kohë. Po, se harrova për një moment, faleminderit. Kjo nuk guxon të ndodhë. Unë mendoj që nga njerë, kryeministin basi duhet ketë rrëdhë vetës njerë që janë pak më gjithë për fshirës. Kryeministri cili? I yni. Sepse disësi, nuk më thatë një vendim që keni vlerësuar gjë gjithë kësaj periudhe të Albin Kurtit. Shihni? Po, ndëgjë, tash nuk do të bëshëm, ka pasë njerë një ambasador në sa isha në Shqipëri këtu, tha vetëm Shqipëri opozita së prana në asë një punë qeverisë. Dhe nuk do bëshë unë në atë farforme që t'jem mohus. Por, ka disa gjëra që pa diskutim që janë bëmirë. Por, unë po t'isha kryeministri, gjënë e parë që do të bëja, do të reformatizoja qeverinë. Janë disa digastere që nuk kanë funksionuar, nuk kanë shkëlqyer. Dhe mbi këtë pikë, në anën tjetër, te dialogu ka pas shumë qëndrime të forta, pastaj ka pas tërheqje. Dhe kjo nuk është parë mirë. Unë për vete kam mbështet aksionet dhe arrestimet e huligajve kriminalve. Po pastaj lirimi tyre si në heshtje, si me një farë dakordzije, kështu pa letra, kjo më ka tinglu që ti pse bërë këto arrestimi, bërë dhe me thëmë për elektorat, dhe këtu është gabimi që politika jashme nuk guxon të jetë funksion politikës së mbrëmshme dhe për çështje elektorale, po duhet të jetë e kundërta që politika e mbrëmshme të jetë funksion politikës jashme. Kam përshtypjen që Albini ka edhe performancë, por në politikën e jashtë unë mendoj që një dështim që nga pak nuk përmendet, unë mendoj që dështimi më i madh është një reformatimi i qeverisë ku përfshihet edhe ministra e jashtme. Po, përfshihet edhe ministri i jashtme, por unë mund mendoj që ministria e jashtme është faktikisht është edhe pengi vetë Vjosa Osmanit, se në fakt më shumë qeverisë me ministrinë e jashtme Vjosa Osmanit se dikush tjetër, dhe Vjosa Osmani ka treguar që nuk ka njohuri siç ka pretenduar për politikën e jashtme.